Në të gjithë qendrat e qyteteve të Shqipërisë u organizua hedhja e fishek zjarreve. Kanë qenë të shumë qytetarë që kanë zbritur në sheshe për të festuar së bashku dhe për të uruar nisjen e vitit të ri. Në Durrës, qetësia e dalgëve të detit humbi në minutat e fundit të vitit që lan pas. Jo vetëm pranë bashkisë, por në çdo zonë. Bregdeti mori pamje krejt ndryshe. Edhe Saranda festojnë ndryshe. Këtu pamje sjellin një qytet magjepsës në çdo anë. Zbukurimet me dritat në tokë e shpërthimet në qiell u pasuan me reflektimin e dritës në det. Në Gjirokastër lëndët piroteknike u hodhën prej kalas, bashkisë, por edhe në rrugë. Korça festojnë ndryshe, me fishek zjarreve dhe këmbanave që lajmëronin ardhjen e vitit të ri. Edhe në Dibër, nën kontrollin e rrept të policisë, u organizuan festime e fatmirësisht pa dëme. Dhe jo vetëm kaq, por në të gjithë vendin, ora 24 shënoi urime e përqafime mes të afërmve, me shpresën se do të jetë një vit i mbar i paqtë e në harmoni.